Faleminderit. Unë prezentimin e kam në Shqip, se nuk ka kuptim kjo në anglisht, se I bjen I missed the bus, dhe më thonë fajo është I jemi. Mirë po, nëse e merni në Shqip, çka deklaron një njeri kur të vënohet në autobus, a I thotë miki autobusi. Gjithmonë dikush tjetër I ka fajet, nuk I kemi na. Miki aeroplani, miki loja, krejt janë ato me kod caktume, fillon, po neve na ikin. Po dënë edhe jeta me na ik, të vënu. Nëse, unë nuk jam këse mësim dhëns, se nuk di me dhe mësim. Nuk jam as na I këshiltar, se nuk di me bo aplauz. Edhe nuk di kur gjë tjetërve që ato që e di me bo arhitektur. Edhe nëse e di që ato. Knaci personale I kom analizat, po jo vetëm ato profesionale. Kom qef me analizu. E son të e koment me ju tregu si kthehet turn the tide për mes fjalis miki autobusi. Një njeri që vënohet në autobus, që I ka autobusi, duhet me pas shumë punë. Në biznes me pas shumë punë, nuk është edhe fjali që mund është me gjithë në këto textbooks të biznisit. Shumë punë, do me thonë, menaxhimi keq I kohës. Është knaci kur të shë një 25 vjeçar që del në televizion edhe thotë që është ekspert I marrëdhënieve ndërkombëtare, është ekspert I diplomacisë. Çudit është kur e shën një CV dikujt që punën e parë ka punë ministri. Çudit vjen I natë si taksa pagus kur të kupton që dikush I zënë 16 poste që paguhen me buxhet shtetit. A thu tash unë e kom keq? A kjo është e vërtet? Çka mundet me krejt kjo kish pas kuptim, si kur krejt si shoshnit kishim shku dikun, si kur te kishim kryu një mitë shenje, po unë ato s'pesho. Miku autobusi, si thash edhe parës, duhet me pas shumë punë. Qaj person që ka shumë punë, në fjallor të biznisit nuk mundet me u gjetë kjo si shprejhje. Atje mundet me u gjetë që nuk ka planifikim të kohës, nuk ka delegim të punës, edhe nuk ka standarde. Të gjitha, nëse koha nuk planifikohet, atërë nuk kemi shprehi të punës. Nëse nuk kemi shprehi të punës, atërë s'kemi përvoj. Nëse s'kemi përvoj, atërë s'kemi të punu me standarde. Nëse s'kemi të punu me standarde, atërë për çka e na të full. Tash, për me dashë me full diçka, duhet me thonë diçka. Për me dashë me thonë, duhet me analizu. Për me analizu, duhet me pas një eksperiencë. Për me pas një eksperiencë, duhet me pas shprehit punës, për me pas shprehit punës, dhvynë standardi, për me pas standardi, dhvynë edukat, kretë po lidhën njona me tjetërën, kretë autobusi. Falni. Tash, para se me dalë këtu me folë me ju, e kom pytë vetën, a komune pasion edhe dije për me mujtë, ose me pas që kam ju thonë, a kam pas kohë, mjaftushme, për mundale me analizu ato që ka jam t'ju thonë. Edhe a kam për një me që kam ju të regu. Qka është mirëqenja? Qka është tjetosh mirë? Qka është, edhe një më njerë, qka është një rëthine bukur edhe qa është një arkitekturë bukur? Këto janë pytje që se cili prej nesh në profesion I buim vetës. Nëse bukuria si subjekti estetikës, nëse bukuria si subjekti estetikës kryon ndjesit mirë, atëherë
unë e mundu me e spjegu me formulë, e cila ka komponentet të ndryshme mrena një qastit kohës, të njohura, të panjohura, objektive dhe subjektive, gjitha të gërshëtume që e jepin një ndjesi. Edhe një hapsin në jep neve një ndjesi të ndryshme prej personit tjetër. Qa kanë thonë teolog të vjetër? Teolog të vjetër kanë thonë që edhe kanë dërtu objekte për shkak të asajna, që objektet e tyne janë dbukra dhe njerëz kur futen mrena shlirohen, pasurohen edhe ofrohen ma afër Zotit. Këto janë objekte me elegancë, janë joshëse për me i thirë njerëzit mrena. Njëjtë edhe feja islame, thotë që gjematin apo popullin duhet me e thirë në objekt, e mrenda ka gjeometri. Me këtë gjeometri fitohet një shok estetik i cili të liron prej stresit edhe të ndihman përmes lutjes me u bo më i pastër. Ambienti bukur të bën të ndihesh i mirë. Tash e kemi edhe të fundit. Ata që janë protestant, që mendojnë ndryshe, ata shkojnë xhami të Termokosi. Ata mendojnë që e bukura është mrenda dikujna, edhe mund është me imshel sytë, edhe thjesht me e pa atë bukurën. Qyteti jonë, ose qytetet tona, fatkeqësisht është bo me imshel sytë. A jemi ty dashme u bo protestant? Ato se di. Një projekt i ka tri çështje për me i diskutu. E ka buxhetin, kualitetin dhe kohën. Unë zakonisht klientave ju propozoj që me i zgjedh dy prej këtyre, me malon më vesh një. Nëse e zgjedhin buxhetin dhe kualitetin, unë e përcaktoj kohën. Nëse e zgjedhin buxhetin dhe kohën, unë e përcaktoj kualitetin. E ma e mira është kur ata janë gjithmonë për ngut, edhe e kanë donë kohë shpejt edhe kualitet, e atëherë unë e përcaktoj çmimin. Kësi investitor ka shumë rallë në Ballkan, se krejt këta të Ballkanit janë mësu diqysh, nështë ta prej UN-it, duhen krejt lirë, mirë, shpejt. Fatkeqësisht edhe pundansi jonë maj madhi, që është shteti, edhe ata po udhëhecen prej njerëzve që asë bë prej biznisit nuk e din. Qytetin tjetërën. Pse po thëmë që ashtu? Pse na jemi të jetu me një shtetë i cili e ka deficitin 86.8%. Do më thonë, eksportojmë 13.2 prej 100%, edhe shteti i merë 22.6 në taksa edhe të vëshë. Ta shune kom pas fatin me punu për një investitor që më kalon kohën. Së mi kalon këto parën edhe kualitetin, më kalon kohën. Slajdin tjetër e shifni që na kemi importu 7.3% të bugjetit. Me eksportu, s'kemi eksportu kur gjohë, se objektin Kosovë, po 92% e kemi fut në ekonomi prapë. Edhe shteti ka fitu 24.1%. Do më thonë, ma shumë ka fitu nëse puna zhvillohet këto, se metoden që ata shumë e preferojnë. Një projekt përbët prej tri seneve kryesore, tri pjesve kryesore. Pjesa është prej vizatimeve, është përshkrimi teknik edhe një farë preventivi. Pjesa e vizatimeve përcakton mirëqenjen e hapsinës.
pjesa e përshkrimit teknik e përcakton përcaktimin e materialeve edhe preventivi e përcakton shumën për të cilën duhet me u punu ajo punë. Vizatimet përcaktojnë standard të hapsinës cilën na dojmë me jetu. Materialet na përcaktojnë standardin cilën duhet me pas. Edhe preventivi na përcaktojnë neve shumën e asena që na duhet me fitu. Na e mësu me anis kretë për fillimit. Pse? Pse kemi për shembull shtetin që ka dalë prej një shtetit Jugoslav, që ka pas standardin e jusit, që ka qenë përkthim i standardit Gjerman din, e dy shtete të asi shtetit, Kroacia dhe Slovenia, ato dhe që kanë qitë ka një germë, ato e kanë bo Slovenian standard, Croatian standard, edhe janë hinë Evropë, janë EU. E na, ja fillojmë prej fillimit, edhe momentalisht na projektojmë pa standard. Zyrtarisht, na s'kemi standard. Çka po duhemi u thonë në fund, është që krejt fillon këtu, krejt këthimi bëhet në tru. Edhe mundenim thjesht me hek këtë fjali prej përdorimit, edhe mundenim me planifiku, me uvënu për autobusin tjetër. Faleminderit.